Një 16 vjeçar nga Afganistani, që sipas policisë së Shkodrës mbaje me forcë një servis në Bërdic, është identifikuar dhe liruar gjatë operacionit të koduar Minoreni. Lidhur me këtë operacion, për të cilin policisë së Shkodrës është kërkuar ndihmë nga Interpol, drejtoria e policisë së qarkut të Shkodrës bën të ditur se specialistët e seksionit për hetimin e trafiqeve të paligjshme, në bashkëpunim me forcat e posaçme Shqiponia, pas informacionit të marrë nga Interpol Tirana për një minorin nga Afganistani, që mbahej me forcë një servis në fshatin Bërdice Mesme, kanë organizuar edhe finalizuar operacionin policor të koduar Minoreni. Në kuadër të këtij operacioni u bë mundur gjetja e Minorenit në gjendje të mirë shëndetësore. Gjithashtu, u arrestua në flagrant shtetasia P 18 vjeç, banues në Bërdicë Mesme Shkodër, për veprën penale, prodhim dhe mbajtje pa leje armëve, armëve shpërthyese dhe municionit. U shpall në kërkim shtetasi K P 33 vjeç, vëllai 18 vjeçari të arrestuar, banues në Bërdicë për veprën penale trafikimi të miturve. U procedua në gjendje të lirë shtetasit L P 31 vjeç dhe A P 57 vjeç, vëllai tjetër dhe babai 18 vjeçari të arrestuar, të dy banues në Bërdicë për veprat penale, prodhim dhe mbajtje pa leje armëve, armëve shpërthyese dhe municionit, fshehje të ardhurave dhe kontraband me mallra të tjerë. Gjatë kontrollit të ushtruar në servisin në pronësi të këtyre shtetasve, policia gjeti dhe sekuestroi në cilësinë e provës materiale një armë zjarri automatik, një armë zjarri pistoleti imituese zhurme, një armë sportive pneumatike dhe municion luftarak. Në drejtimin e prokurorisë vjon puna për zbardhjen dhe dokumentimin e plotë të rastit, si dhe për kapjen e arrestimin e personave të tjerë të përfshirë. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Shkodër për veprime të mëtejshme, bëhet e ditur nga komunikata e drejtorisë së policisë qarkut Shkodër.